Horizont nga Leonard Koja në Window Radio.de. Dhe mirë se takohemi në Horizont. Sot është data 19 shkurt 2026, ditë e enjte dhe ne ritakohemi sërish në Horizont. Sinqerisht më keni munguar shumë, më kanë munguar emisionet së bashku sepse u bë që të shtunën që ne s'kemi qenë së bashku në Horizont, sepse të dielën sikur patëm lajmëruar, kemi bërë disa ndryshime dhe disa përmirësime në aparaturat tona. Të martën dhe të mërkurën kanë qenë kolegët, kështu që bëm pak ditë, por ne ritakohemi në ditë festash apo në fillim festës, siç është muaji i Ramazanit dhe muaji i Kreshmeve për katolikët. Pra duhet të uroj të gjithë besimtarët musliman për fillimin e muajit të Ramazanit, qoftë një muaj i paqes, sjell dashuri, sjell begati, lumturi në familjet tuaja. Për të gjithë ata që agjerojnë, qoftë një agjerim sa më i lehtë dhe Zoti e pranoft mëshirën e çdo besimtari dhe të çdo shqiptari. Po ashtu uroj edhe të gjithë besimtarët katolikë që kanë hyrë në muajin e Kreshmeve, pra që është pjesa e 40 ditësit para lindjes së Krishtit apo para Pashkve. Të gjithë besimtarëve katolikë dhe atyre i uroj të kenë një periudhë sa më të begatë, sa më të mbarë dhe dashuria dhe bekimet mbi zotrofshin në jetën tuaj dhe të familjes tuaj. Unë jam Leonardi, siç kur të gjithë ju e dini, live këtu nga studio qendrore në Gjermani, ku unë duhet ju përshëndes të gjithë ju miq që jeni ata të përhershmit, apo që jeni dhe ju miq të rinj, mirë se keni ardhur në Window Radio. Window Radio është një media në diasporë në Düsseldorf në Gjermani, ku përpiqemi të jemi një zë, po një mendim i lirë, një zë pa censur, përpiqemi që të bashkëbisedojmë njëri me tjetrin dhe të kemi mundësi për të shprehur ato mendimet tona. Jo se s'ka media, ka media plot sa të duash, janë media tradicionale, apo janë edhe portale plot sa të duash, por edhe ne jemi përpjek të ndërtojmë një media sa më të thjeshtë dhe një media të jetë vetëm për dëgjuesin dhe jeni vetëm ju ata që na komandoni dhe na drejtoni. Ne nuk pranojmë asnjë pronar tjetër, asnjë editorial tjetër për vetëm ju dëgjues. Pra ju jeni ata që na kritikoni, jeni ata që na suportoni, jeni ata që mikrofoni i Window Radio do jetë gjithmonë për ju dhe për çdo që nga ju ka dëshirë të shprehet apo të tregoj një histori apo të flas, pra Window Radio do jetë gjithmonë vetëm për ju. Okej, unë duhet të rikujtoj për të gjithë miqt e Window Radio, por sidomos për ata të rinj që na bashkohen për herë të parë në këtë emision, duhet të rikujtoj mënyrat se ku mund të ndiqni Window Radio. Window Radio mund të ndiqni përmes website-it zyrtar windowradio.de. Këtu mund të ndiqni muzikë 24 në 7, po ashtu mund të lexoni edhe lajmin e fundit dhe informacionin e fundit që unë dhe kolegët e mi përzgjedhim për Window Radio. Pra këtu keni lajme dhe informacione nga fusha të ndryshme, fusha sociale, politike, apo sport, showbiz, opinione etj. Ato çfarë ne përpiqemi të përzgjedhim. Window Radio mund të ndiqet edhe në platformat globale, pra janë dy platformat më të mëdha të radiove në botë, siç është TuneIn dhe Radio Box. Ju mjafton që të keni njërin nga këto aplikacione apo nga këto platforma dhe mund ta shkarkoni si në Apple Store, si në Play Store, është pa pagesë dhe aty mund të kërkoni Window Radio dhe ne jemi aty me emisionet live, por edhe me muzikën e përzgjedhur nga DJ Bledi, i cili është DJ Radio Stone, pra është muzikë 24 në 7. Po ashtu mund të na ndiqni në platformën Radio Shqip, ku janë të gjitha radiot kryesore shqiptare. Edhe kjo njëjta procedurë, mjafton që të keni këtë aplikacion, është pa pagesë dhe kërkoni Window Radio dhe ne jemi aty. Mund të kërkoni edhe në Google Search windowradio.de live dhe jemi me emisione live. Po ashtu është edhe faqja e Facebookut, faqja zyrtare e Facebookut windowradio.de, ku mund të komentoni, mund të bëni pyetje dhe ne do përpiqemi që të përzgjedhim dhe një pyetje nëse do ketë nga ana juaj. Po ashtu për të gjithë ata që nuk kanë mundësi të ndjekin emisionin e plot tani, apo duan të rindjekin emisionin,
Window Radio ka 2 ritransmetime, njëri është në orën 3 pas mesnatë, pra në orën 21 me orën e Amerikës e të Kanadas, pra me një pjesë të shteteve të Amerikës, pra jemi përpjekshë që jetë ritransmetim edhe për shqiptarët apo për diasporën që na ndjekin atje dhe s'kan mundësi të ndjekin emisionin live. Po ashtu është edhe nesër në orën 13 me orën evropiane është sërish ritransmetimi, por mos harroni, ritransmetimet janë vetëm në radio, pra mund të ndiqet përmes këtyre platformave që unë se kam më lart, pra jo përmes Facebookut, pra në Facebook ne jemi vetëm kur kemi emisionin live. Po ashtu emisioni sonëm, sikur se edhe çdo emision tjetër, është nesër do jetë në YouTube, në faqen zyrtare të YouTube-it, Horizon Window Radio Hapësirë. Pra i mjafton të bëni një subscribe aty dhe do vinë të gjitha emisionet apo programacionet që ne përgatisim për ju. Të gjithë ju miq që keni dëshirë, sepse as ne si Window Radio nuk fitojmë diçka, as ju nuk humbni diçka, por si ne si ju fitojmë nëse ju bëni shpërndarje në Facebookun tuaj apo në për grupe ku jeni të antarësuar, fitojmë si ne si ju miq të rinj dhe të bëjmë një komunitet sa më i madh shqiptarësh dhe të kemi mundësi të bashkëbisedojmë njëri me tjetrin. Unë nuk jam shumë i mirë në monolog, kështu që nuk do t'ju lodh dhe t'ju mërzis shumë me këto monologjet e mia, por janë, si më thonë, biseda standarde. Sikur keni parë dhe ju në për njoftimin që ne kemi bërë në Window Radio, sonde kemi një të ftuar të veçantë. Dhe madje shumë prej jush më kanë shkruar, edhe njerëz të minjt apo edhe miq dashamirës, edhe të radios më kanë shkruar, Leonard, për çfarë ke Entela Kojen? Faktikisht ne kemi vetëm emrin të përbashkët, sepse unë me zonjën Entela kam folur vetëm dje mbazita për herë të parë dhe ishte rasti mbi emri Koja. Pra Entela Koja Spajvogli, arkitekte, urbaniste, aktiviste, si thush e ke në çdo cep, në çdo rrugë, në çdo ndërtim, kudo është Entela Koja Spajvogli dhe jam i nderuar sonde që e kam në emision. Mirëmbrëma, zonja Entela. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjej. Përshëndetje të gjithë dëgjuesve të radios tuaj. Të falenderoj shumë që më nderove sonde në emision. Nësi është e një. Tani, ju jeni një person i njohur, por duke patur parasysh që ne ndiqemi në diasporë dhe normalisht që nuk jemi vetëm të Shqipërisë, por ka dhe nga Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut. Një prezantim të shkurtër, kush është Entela Koja Spajvogli? Para mirë se ju gjej të gjithë dëgjuesve të radios dhe dashamirësve të radios tuaj dhe të gjithë atyre në diasporë shqiptarëve kudo që ndodhen. Unë jam Entela Koja, ju thatë shumë e njohin, unë nuk besoj në këtë, po për ata që s'më njohin, unë doja të thoja vetëm që unë jam një shqiptare që përpiqem të bëj punën time me aq sa mundem, në të mirë të familjes time, të vendit tim, të qytetit tim. Unë në profesion jam arkitekte urbaniste, kam mbaruar që në 92-shin dhe fati e solli që unë të punoja si profesioniste në qytetin e Durrësit. Mbas 5 vitesh emigrova në Kanada bashkë me familjen time dhe atje unë jetova për rreth 5 vjet. Por me sa duket, atje kishim një shprehje që mesdhetarët nuk jetojnë dot shumë larg vendit të tyre dhe u ktheva përsëri në Shqipëri me dëshirën që gjithë eksperiencën që kisha krijuar në profesion dhe atje, sepse më ra të punoj arkitekte dhe atje, arkitekte urbaniste dhe atje, ekuivalentova dhe diplomën, u përpoqja të punoj pikërisht për të eksploruar limitet dhe kufite gjërat të cilat nuk kisha provuar në profesionin tim në Shqipëri dhe me dëshirën e madhe u ktheva në Shqipëri që gjithë eksperiencë ta ktheja në të mirë të vendit tim. Pavarësisht se ajo Shqipëria jonë që e duam kaq shumë ka mirat e mëdha që aty kemi rënjët, por ka shpeshherë të keqen e madhe që mbase kontributet tona jo domosdoshmërisht i vlerëson aq sa duhet, ne vazhdojmë
dhe punojmë pikërisht me dëshirën që diçka të arrim. Dhe un kam parasysh, po e diskutonim dhe dje nëse ju kujtohet, më kujtohet së fundmi një shprehje Jane Goodall, kjo environmentaliste, ambientaliste me origjinë angleze, me sa di unë, po që ka studiuar gorillat në Afrikë. Ajo ka një shprehje shumë të dukje, por shumë esenciale. Nuk ka një ditë në këtë botë që secili nga ne nuk e bën një impakt, nuk lë gjurmën e tij në këtë. Është vërtet ajo, po. Dhe me këtë divizë them se të gjithë ne në mënyrën tonë direkte ose indirekte ndikojmë në ambientin ku jemi, dhe në këtë rast në Shqipërinë, në vendin tonë, në Shqipërinë tonë, që e do më short. Po profesionin nuk do doja të flisja më shumë. Do më lejosh t'ju them mentela kështu në mënyrë miqësore, sepse me mbiemër ne jemi kushërinj, jo kupton? Ne kemi, në mos të mbiemër, gjithsesi jam e nderuar që të them jemi në të njëjtën. Do të pyesja një pyetje, je penduar që je kthyer në Shqipëri nga Kanadaja? Të gjithë më bëjnë këtë pyetje dhe më shumë ma bëjnë jo ata që janë jashtë, po ma bëjnë këta që janë këtu, sepse unë jam dhe shtetase kanadeze, kam pasaport, pra nuk është se jetova atje thjesht. Unë arrita të bëhem edhe të marrë dhe shtetësinë, dhe unë them gjithë ato. Pa. Jo, edhe mund të këshilluar që mos i bërë, por në rastin tim unë arrita ta mbyll ciklin e citizenshipit dhe të kërkesave që ishin për të arritur atë. Me thënë të drejtën, ju nuk e di, unë edhe sot e kësaj dite them që nuk jam penduar, qofse edhe për një sekond që jam kthyer. Në rastin tim unë mund të tregoj, ta bëj pak personale historinë, prindët e mi në kohën kur unë hika, ose më mirë para se t'i gjeja, këtu ishin u bën të dy usmurën keq. Dhe i madh dhe i me madh, dhe unë di motra ime thoshte në atë kohë që në momentin që ti u ktheve ata u shëroan. Unë do t'ja kujtoja këtë të gjithë atyre që jetojnë jashtë. Dhe unë jetova me t'i madh 10 vjet mbas dhe me mamën 20 vjet, dhe jam shumë e lumtur që i dash vetes kënaqësinë, jo thjesht i pleqëroj se ata ishin të zot, por qofse të jap një gëzim, po themi me kthimin tim, edhe me jo kthim, po me bërjen time të domethënë unë rigjeta vendin tim këtu, pra domethënë vendin tim profesionalisht dhe si person. Pra unë nuk është se erdha për t'i bërë nder prindërve apo nder Shqipërisë, unë ndjeva që si më thënë, I belong here, si më thënë. Unë mua më takon të jem këtu. Faktikisht të gjithë në takon të jemi atje, por kemi ikur shumë dhe problemi është që e fjala open door është ajo pjesa që të gjithë ne mund t'ja bëjmë pyetje vetes kur dhe dita që ne do kthehemi në Shqipëri dhe të jemi kontributor atje, por duke patur parasysh shumë problematika, po shumë lëvizje, po shumë që lë shumë për të dëshiruar politika, sidomos ajo është që lind si natyrshëm e pyetja open door. Po unë kam në parim kam një mindset të çuditshëm, ose më mirë kam që më vjen instinktiv, nuk është se bëj kështu qëllim shumë. Për shembull, më qëllon që në periudhën e dimrit jetoj në Tiranë dhe në të verës jetoj në një shtëpi pranë plazhit të Durrësit, megjithëse plazhin e Durrësit shumë nuk e duan, unë e dua shumë. Një javë që është ai deti dhe që unë mund të lahem një herë ditë. Dhe kur shkoj atje, domethënë unë kështu i perceptoj gjërat, them sa e bukur është deti. Kur jam në Tiranë, sa e bukur është Tirana. Dhe unë i këshilloj të gjithë atyre njerëzve kudo që ndodhen, në sensin që nëse janë atë vend ku janë, të marrin maksimumin, dhe kur të kthehen në Shqipëri të marrin maksimumin. Domethënë, kur vinë në Shqipëri ta shijojnë Shqipërinë fulli, kur thon, të tërën. Kur ikin, unë s'po them të harojnë, por atje ku janë ta shijojnë, sepse në fund të fundit një miku im mbaj mend që thoshte ku ka dhe ka dhe, unë nuk jam e kësaj absolutisht, po në mënyrë njeriu krijon atë, po themi, ata që nëse si më thënë shef bright side atje ku gjendet. Po për pjesën e Shqipërisë, do të thënë mua mbase më sollën rrethanat, mbase më sollën, po unë personalisht edhe në një periudhë si kjo që shumë njerëz si kjo, ose sidomos si dekadës fundit që
gjërat janë në një farë mënyrë në regres në masën e madhe të njerëzve. Nuk po flas për një grup të privilegjuarish, të cilët e dinë veten jetojnë në realitete paralele, them unë. Unë prapë them që Shqipëria ja vlen të luftosh për ta mbajtur veten. Unë kam përzgjell një material që do pikërisht për këtë që po flasim dhe për kthimin tuaj në Shqipëri, jeni penduar si jeni penduar. Unë kam përzgjell një material që ja kërkoj teknikut të radios Bledit që na risjell materialin dhe rikthehemi në transmetim live. Ju e kuptoni shumë mirë se për çfarë bëhet projekt, dhe cili është qëllimi i projektit. Nuk është fare qëllimi që hajde të heqë njerëzit aty, por është qëllimi që hajde të nxjerrim në pak histori 3000 vjeçare të këtij qyteti. Po ne po ju themi që është bërë me gabime, zoti kryeministër. Është bërë me gabime, zoti kryeministër. Pse nuk e pranoni? Po është bërë me gabime, s'ka lidhje me komunizmin kjo. Unë e bëra me objektin tim, po gjithë të tjerat janë bërë me gabime. Po normale, edhe komunizmi mund t'jetë në mes, e fusim dhe ato në mes. Po e fusim dhe ato në mes. Por në qoftë se ajo që them unë është e vërtet, pak rëndësi ka justifikimet që jepni ju. Në qoftë se projekti është bërë gabim, zoti kryeministër, pse nuk e pranoni që ta rishikoni? Kjo është kërkesa jonë. Janë bërë gafa të rënda në projekt. E kemi diskutuar me ADF-n. Kur ja kemi thënë atyre të ADF-s, kanë thënë jemi gati ta pranojmë korrigjimin. Pse nuk e pranoni korrigjimin e projektit? Kjo është e gjitha. Zonja Kazazi e ka në këtë zonën këtej. Dhe ti amfiteatri nuk është excuse, nuk është justifikim. Okej. Po tërësim po flasim dhe ne. Një sekond, të lutem shumë. Nëse rezultati i korrigjimit është mos prishja së shtëpi. Jo, nuk është ashtu. Jo, ne s'po kërkojmë këtë. Atëherë rezultati është mos bëhet projekt. Jo, atëherë këtu jemi keq kuptuar. Më lë të sqaroj. Jo, më lë të sqaroj zoti kryeministër. Jemi keq kuptuar pikërisht këtu. Korrigjimi nuk do të thotë mos prishni asgjë. Por të korrigjimi me detyrën që ka projekti ama, me detyrën që ka projekti të bëhen punët ashtu si është për të bërë. Më normal. Që i merren dhe trojet, po. Jo, i merren trojet, se kemi dhe një kategori tjetër. Po si kur një t'jem, unë kam të drejtën e Perëndis ta kërkoj pronën time. Jo që ne nuk jemi një, tu ke 31 përfaqësues. Po normal, po rishikoheni po ju themi. Rishikoheni po themi. Po, unë jam një ndër ato. Që pse është bërë gabim projekti në rastin tim. Po ta vërtetoj unë më zotni gabimin. Mbi detyrën që ka pasur projekti, zotri. Mbi detyrën e projektimit që ka pasur projekti juaj është bërë gabim. Pse i mban gabimin e tyre? E Amirianas duhet ta mbaj me vete gabimin. Kemi qenë aty dhe ka thënë po kam bërë gabim. Pse nuk korrigjoni? Këtë nuk arrim ta kuptojmë. Nuk është shtesë e dashur. Po edhe shtëpia që prishën, po sepse ai është rast flagrant që tregon se sa projekti është i shkelur. Po shpërndësimin ti e di shumë mirë që ligji s'ti jep mundësi ta rikuperosh pronën. Jo, nuk ta jep. Për çfarë? Për të marrë lekët. Po jo më e dashur se nuk duhet prishet. Ajo mund të ketë me vlera të forta për qytetin. Se duhet ta prishesh ti e ta shpronësosh? Po nuk ka vlera paraja në një objekt që ka vlera arkitektonike dhe arkeologjike.
E ke Isuf Mehmetin këtu, që është muri. Po normal, dëgjoj të gjithë janë këto. Atëherë mish në rikthehemi në transmetim live. Kjo ishte një pjesë që kishim shkëputur nga shumë aktivitete apo shumë debate apo shumë përballje që ka bërë Zonja Antela. Zonja Antela, jeni penduar? Ndodh Kanada të bëhet ky lloj debati me kryeministrin? Pa diskutim, në të gjithë vendet e të ndërtuara drejt në marrëdhënien pushtet dhe qytetar, njerëzit ose qytetarët kanë të drejtën të bëjnë. Po ai sikur sulas të flisnin. Me fjalë, ju vazhdimisht po i drejtoshit edhe personelit të flisnin. Kjo është nga fillimet e debatit, ose më mirë të themi, kur përmendet komunizmi, në fakt aty unë i kam thënë diku përpara që me fakte janë objekti ku ne pretendojmë që një nga pronat, domethënë në këtë rast është pronë e familjes ku unë jam martuar, familjes Koja, jo Kojat që janë, domethënë jo kushuritë e juaj, por Kojat e Durrësit dhe nëse ne shqiptarët që si hym holl, si kisha të shprehën ti, o kushrin, o komshin, o krushin. O komshin, dalë. Dhe në idenë është që Mihajl Koja ka qenë një nga tregtarët e Durrësit, i cili në kohën kur erdhi regjimi komunist, domethënë ju morën pronat, u fut dhe në burg për t'i marrë florit, dhe në 45-ën, domethënë rreth afër 5 ditës kjo pronë ju mor, madje ju mor edhe me ishte një objekt peskaç i ndërtuar në bashkëpunësi me një shtetas izraelit dhe ata i thanë lini dhe rrobat. Dhe unë nuk më ikën nga mendja fakti që ata jo vetëm që e ndërtuan dhe domethënë jo vetëm që ja morën, por nuk i lanë të merrnin as rrobat e trupit. Dhe kur unë fola me kryeministrin, pata parasysh pikërisht këtë moment dhe më vjen keq i tash përpara që në 45-ën komunistët e morën këto godina, i shpronësuan dhe po komunistët po e prishin tani. Ati nuk i erdhi mirë, normal, sepse tani komunistët e bëri dhe prandaj debati jon vazhdoi ne ty ta kanë prishur ta komunistët, po vazhdojmë me të tjerat, i thash ne po flasim për projektin tani. Kush është konkretisht ky problem apo çfarë po ndodh me ato grup familjeve në Durrës? Me shtetin shqiptar, sepse unë tashmë u bëra vite e kthyer në Shqipëri dhe me qëllim që të bëj dhe ekspertiza, si më thënë, jam eksperte lokale për projektet huaja, infrastrukture urbane dhe landscape përgjithsisht, dhe domethënë në Shqipëri ka një mungesë të lartë transparence. Ndërkohë që ligjet shqiptare i kanë shumë të qarta gjërat me transparencën dhe gjëra kryesore ndodh në lidhje me pushtetin, pra ata i mbajnë sa të jetë mundur të mbyllura, por në pjesa tjetër është vetë qytetarët nuk dinë të drejtat e tyre. Në rastin e këtij projekti, ka ndodhur një projekt i bërë në fshehtësi të plot, dhe në sensin që po flitej në Durrës që do hapet një amfiteatër, madje këtu është edhe një po themi OJQ, Fondacioni Amerikano Shqiptar për Zhvillim, që është si pjesë, ka nisur si pjesë e USAID, USAID, që domethënë ka fondet e OJQ aty në Shqipëri, OJQ kemi pa fondet atje. Atje, po kjo është pak që nga ato i cili ka kafshatat pak të mëdha, për shembull, së fundmi ka kapur Butrintin dhe ka marrë në menaxhim dhe me sa duket gjithësitë kulturore me pretendimin që un kam paranë mjaftueshme për ta rikuperuar zonën. OJQ ajo. Eksakt, dhe ka arrin të fusi duart në atë pikë sa trashëgimit kulturore, si rasti i Butrintit, për ata që nuk e dinë, bëhet fjalë që ka një pjesë, po themi, shumë të fortë në menaxhimin, nuk e di në përqindje, po thuhet që dhe pjesën më të madhe, pra kalon 50 plus 1%, po për këtë duhet ta saktësoj, por me sa kuptohet ajo tashmë e menaxhon Butrintin. Po ndryshe nga Butrinti, që është një shumë i rëndësishëm i trashëgimisë kulturore, por prapë është një zonë e pabanuar,
Zonat si Durrësi janë zona me mbarshje urbane, tesute urbane, shtrezime urbane shumë të forta dhe me gjitha të banuara në vazhdimësi. Dhe mënyra se si po operohet në këtë zonë është ne i themi me teka. Do me thënë ka ardhur dikush dhe thotë kjo të hiqet, kjo të bëhet, kjo të hiqet, kjo të bëhet. Ajo që ka ndodhur me banorët është që nuk janë njoftuar, nuk kanë pasur dieni që projekti i afektonte ato. Dhe një ditë të bukur u gdhin me letrën në derë, shtëpia juaj është sponsor për këtë projektin madhor që do të bëjmë ne dhe që amfiteatrin gjithë. Do me thënë, amfiteatri përdoret si good excuse, por nuk është se po gërmojnë amfiteatrin. Amfiteatrin po e përdorin si një bërtham atraktive për ta kthyer gjithë zonën në menaxhim, që kjo është një histori më vete, është një model North American tamam kanadez. Më qëllon mua ta shohë të studioj prapë të Business Improvement District, që vjen në zona të shumë interesante, është rreth viteve 70 i zhvilluar si model, ai futet në këto nowhere të Amerikës, si them unë, ato vendet që për t'i dhënë pak atraksion, dikush futet me para dhe investon, por ai nesër merr pjesë edhe në menaxhmentin e zonës. Pra ai merr profit nga kjo zonë. Kjo është më, si thosh. Kjo është triki. Tamam, kjo është tamam ai trikut, tamam. Trikin e histori dhe megjithëse ADF-ja në takimet që neve flasim, sepse na ka qelluar të takojmë pikërisht për të kërkuar që ndaloni, keni bërë gabime, keni vënë gishtin për prishjen e objekte që nuk duhet prishen. Na thotë që unë jam donator dhe në menaxhim u futem sa të mos në degradoj investimin, në fakt nuk është ashtu. Kjo është një histori më vete. Pra në menaxhim ai futet si një hallk ndërmjet pushtetit lokal dhe investitorëve apo banorëve në zonë. Dhe me sa lexohet në papers që unë konsultova dhe më tutje, shton në pamjet parë duket sikur rikuperon dhe menaxhon zonën, por në fakt rrit kostot. Dhe rritja e kostove dihet se si përkthehet në rritje qerash, në rritje kostot të biznesit dhe në rritje në tarifës kur ti hyn në një zonë të tillë. Tani, përsa i përket banorëve që në fund të fundit nuk e kanë as dhe iden se çfarë do të ndodhi mbas, ata thjesht janë sa njerëz të prekur në banesat e tyre që u ka ardhur në mënyrë ligjet shqiptare janë mbërthyer sidomos të dekadën e fundit për të shërbyer pikërisht investimeve si këto. Dhe kjo është gjëja më e trisht. Dhe përveç një kategorie që është e heshtur sepse është punon në shtet apo është e bler, ka shitur shpirtin, le të themi, unë kështu e definoj. Përveç një pjesë e cila nuk di gjë. Gjëja më e thjeshtë është atyre që dinë në flasë. Kemi vrarë fare atë frymën, nuk e di, është zerruar gati fryma. Ajo është kam përshtypje në kulturë që duhet që na e ka vrarë ai sistemi që kaloi. Dhe njerëzit shpesh nuk arrin ta kuptojnë të drejtat qytetare që kanë dhe që unë në këto tentativat e viteve të fundit, sepse gjëja e fundit që kam dashur të bëj është të bëj gjërat për aktivizme të dukshme, pra të bien në sy. Kultura qytetare është elementare deri kur del nga dera. Do me thënë ti që nga aty që plerat nuk duhet i lësh në hapësirën e përbashkët, nuk duhet mos ta dëmtosh deri asgjë mos të dëmtoj. Do me thënë impakti jot në ambientin e përbashkët të jetë jo vetëm zero, po t'jetë pothuajse t'jetë dhe pozitiv, pra ti shërbesh atij ambienti, sepse është hapësira që të shërben ty dhe. Dhe kjo ka të bëjë me një kulturë e cila nuk është e tanishme, ajo ka qenë në bota kështu ka funksionuar me shekuj. Patjetër. Kush është tamam problemi i këtyre familjeve? Tani këto shtëpi do prishen, do ndërtohen, si themi ne, kështu shqiptare do ndërtohen kulla, pallate, çfarë do bëhet aty? Arroganca e pushtetit. Do të thënë aty do hapet një hapësirë shpërndësim për interes publik është në ca zona do hapen park, mbasi kanë marrë gjithë parqet e qytetit rrotull, duan të hapin hapësirë të gjelbër, rrotull amfiteatër, rrotull hapësirave të tjera, po ta shohë thellë. Aty janë të hapi hapësira për disa, do të thënë disa gjëra mbahen, disa struktura mbahen, pa pasur asnjë lloj pa ditur fare se kush është personi, pa ditur fare se kush është personi dhe unë nuk jam e ngarkuar, sepse çuditërisht nuk i njoh të gjithë banorët atje, por ama po ta shikosh nga ana urbane, do të thënë heqja e disa strukturave
hir të hapjes së disa shesheve për disa struktura të tjera. Dhe gjëja më e tërheqët është që prishjet janë bërë pas një, domethënë vendimi për prishje është bërë mbi objekte pa i bërë një projekt të saktë. Mirë po në sitjet me ndihmëri kaq të fortë të shtrezimit kulturor është krim, është domethënë nga ana e trashëgimisë kulturore është krim. Madje këtu bëhen ndërhyrje të tilla që quhen rikonstruksione, por në fakt rikonstruksione nuk janë. Godina të vjetra prishen dhe ndërtohen nga e para, që nuk është rikonstruksion. Është një nga debatet që unë bëj me këta. Kjo vetëm rikonstruksion nuk është. Kjo heq gjurmën të çdo trashëgimi që ka pasur. Kur ta prishësh fare dhe ta bësh rifillime, nuk quhet rekonstruksion më apo se? Nuk quhet më, ai quhet rindërtim. Ndërtim i ri. Dhe ndërtimi rindërtim, po, rindërtim i ri, sepse e mora literalisht nga fjala, por është ndërtim i ri. Pra duket sikur në këtë zonë po ndërhyet gati për të shuar gjurmët dhe për të krijuar një skenar, një skenar në kuptimin një dekor, sipas tekave dhe dëshirave, po pa pasur fare në mendje pikërisht dëshirën për të ruajtur e prezervuar atë çka është e krijuar në shekull. Dhe ndërkohë, këtu kemi të bëjmë me një lagje e cila për fatin e mirë të banorëve, një pjesë e mirë e tyre kanë dhe tapi. Pra ti po krijon një precedent jashtëzakonisht të keq, sepse trashëgimi kulturor, e dini, nuk është vetëm Godina, janë ato neighborhoodet, ato grupet e banimit, ata njerëzit që kanë jetuar aty me generation. Dhe në termin urban quhet gendrifikim. Pra ne po këtu po flasim tashmë për heqjen e bërthamës së Durrësit vjetër. Dhe po ti marrësh atë listën, sepse shikoj çfarë bëhet. Është bërë një shpronësim i parë në 23-shin e 12 godinave që vinë 12 pronave që vinë rrotull amfideale. Okej, ato e din fatin e tyre, është një histori më vete, ata kanë pranuar me vite që do ikin. Pastaj është 74 të tjera, pra kjo kërtesa që ju shikoni janë 74 prona, ku 34 janë banesa dhe të tjerat janë troje. Po a dini se çfarë do të ndodhi mas kësaj? Ka dhe 100 të tjera në një dorë të tretë. Pse është ndarë me faza? Sepse po të ishin nxjerrë të gjitha në një dorë, ju e kuptoni se çfarë revolte do të plasë dhe mbi të gjitha, aty është një lagje e cila edhe tërmeti nuk I bëri një krah. Shiko, po çfarë revolte me zonën e Antela tash u mor porti, u morën ku diun çfarë u morën, çdo gjë. Dhe vetëm revolt nuk po shohim sikur jo 100, po sikur gjithë Durrësin ta marrësh, nuk besoj se ngrihet kush marr revolt. Po ne atë po bëjmë, kemi 6 muaj që po bëjmë dhe po e bëjmë, është interesante mënyra se si po operojmë. Ne po bëjmë vetëm me këtë pjesën, nuk po operojmë vetëm me pjesën më dëgjoni? Po, unë jam këtu, po, nuk e di, më dëgjoni. Unë ju dëgjoj. Alo? Ço ndodhe Lori? Unë ju dëgjoj, po? Unë ju dëgjoj, Leonard. Zonja Antela më dëgjon? Po, ju dëgjoj shumë mirë, po. Edhe kur flisni, Bledi po, është nuk te pata mikrofonin shkëputim. Bledi, sepse nuk e dëgjoj në kufje. Ja, më falë zonja Antela se ishte një problem. Një shkëputje, po, çfarë problem? Arrim të më dëgjosh, do me thënë kemi internet, apo jo? Unë I dëgjoj shumë mirë, më dëgjon? Janë biseda të nxehta për krashin sistemet e Matrixin. Më dëgjoni?
Okej. Mund të dëgjoj, Po. dëgjoj. Kërkoj ndjes dhe ty zonatela po dhe dëgjuesve, Jo, sepse s'ka ishte problem. një problem teknik këtu tek studio ime dhe ndjes. Pra, Matrixi e ndërpreva. Matrixi. pra siç po thoshim, Flisnim kundër stabilshmentit. çdo gjë kanë marrë aty Durrës dhe ti thej 100 banesa apo Të tjera, troja të priten, tjera. Ore, sikur Po. gjithë Durrësin ta marrin, duket se revolt s'ka ndër shqiptarë. Po jo, ne kemi, jo, nuk na keni ndjekur, por ne kemi Jo, arritur. më fal, Arsyeja që ai erdhi në Duke- Durrës është pikërisht nga gjithë lufta jonë. Ne kemi 6 muaj që i kemi çuar në kuvendin e Shqipërisë, ne i kemi çuar në institucione ndërkombëtare, ne i kemi çuar dhe i kemi detyruar të vinë të ulen me ne. Pra, kjo ka ardhur pikërisht nga kjo revolt, por sigurisht qytetare. Kjo nuk është një revolt me zhurmë të madhe, por persistente. Nuk e di se sa ju a jep juve këtë përshtypje. Jo kuptoj shumë drejt, por duke patur parasysh që me gjithë këto probleme dhe me gjithë të që ju po shpjegoni, më duket se shumë e vakët, ndoshta që shohim ne nga larg, sepse ne shohim nga Jo, televizori, do t'ju ju shpjegoja atje unë. përjetoni, ne jeni vetë aty, por ne Pa. që shohim nga jashtë, nga larg, duket diçka e vakët. Po e di pse duket e vaktës, sepse neve do me thënë, çdo gjë që bëjmë ne, establishmenti përpiqet mos sa japje mediatike. Dhe ne përpiqemi me sa kemi mundësi të bëjmë punën një herë, pastaj duke qenë që ne dhe nuk kemi staf apo organizim shumë të fortë për ta bërë këtë të përhapur, por jemi përpjekur të kapim ato pikat më të forta ku mund ta godasim. Dhe pikat të forta kanë qenë në faktin që ligjor që jemi bashkuar më shumë se 14 familje me gjithë presionin e madh në një proces gjyqësor kundër projektit dhe kundër VKM-s për të thyer pikërisht atë mentalitetin që po u dha nga lartmadhënia e tij, asgjë nuk ndryshohet, se kështu them, unë e bëj fani sepse s'kam arsye, domethënë më tepër si më thanë kur nuk qajmë do të qeshim, por ideja është që unë desha t'ju them edhe diçka nga ana profesionale. Kur jam kthyer nga Kanadaja, përpara se të hikja të shkoja në Kanada, ne kishim në Shqipëri kishte një traditë shumë të mirë projektimi që vinte nga institutet dhe nga zyrat e urbanistikës lokale me standarde dhe kode dhe mënyrat se si bëheshin projektet dhe unë kur punova në Kanada, përveç sistemit metrik dhe fiten dhe inch që për fatin tim të mirë dhe metriku ishte në Kanada, shumë gjëra ishin pothuajse në të njëjtin standard. Sigurisht që mua më duhej të punoja, të studioja shumë për të kuptuar detajet dhe normat e projektimit në North America, që për mua ishte një botë e re, por shumë gjëra ishin pothuajse me ato që kisha bërë në Shqipëri. Kur u ktheva nga Kanadaja në Shqipëri, gjeta një praktik të çuditshme. Ndryshe nga pjesa teknike që unë lash në periudhën kur punova, gjeta një më fal? Çfarë mendoje të gjeje, po thënë përveç gjëra të çuditshme? Jo, çudia erdhi pikërisht nga këta që e drejtonin Rama and Company, të cilët e kishin kthyer projektimin në show, me fotomontazhe, me 3D vizualizime, ndërkohë që unë në Kanada fillova të theksoj fort pjesën teknike, pra dhe fasadat ishin teknike, ju kërkoj shumë ndjes që po e bëj teknike, por po e them pikërisht dhe në kuadrin e kësaj e shoh që në dekada projektet kanë degraduar nga teknike në show. Kanë degraduar në show. Po, ju më dëgjoni mua? Jo. Ço po ka kështu? Unë ju dëgjoj shumë mirë, kështu që jemi duke folur po godasim Matrixin. Më dëgjon, Leonard? Leonard. Ju dëgjoj, unë ju dëgjoj. Jo, edhe unë tani, por nuk e di kush është problemi, por normalisht kur jemi në dorë të teknologjisë dhe të internetit ndodhin edhe këto gjëra, po gjithsesi. Zonja Tela, ju jeni aty,
jeni prezent aty me familjen, kush është ajo fryma e vetë familjarëve? Janë të bashkuar? Po, janë të bashkuar dhe janë të gjithë me idenë që ne shtëpia tona nuk i lëmë. Madje ka arritur deri aty sa të thonë që nëse IMT-ja vjen për të na prishur, ne do të jemi aty brenda. Dhe kjo vetëm ta dëgjosh është tragjike. Jo më të ndodhi dhe vërtet ata nuk e thonë për presion. Ata e thonë sepse kemi 6 muaj, ne kemi më shumë se kaq, po 6 muaj që punojmë intensivisht për t'i treguar që një shtëpi me dokumenta, e pa konsultuar, e pa pyetur, e vën gabimisht në listën e prishjeve, ka të drejtë të rikonsiderohet, t'i jepet një shans i dytë për të uri parë. Dhe nëse ti nuk e vesh për të dëgjuar, atëherë masat kalojnë në ekstreme. Unë po e them thjesht, por kjo është shumë më e thjeshtë. Ju kuptoj shumë drejt, por të tilla gjëra kanë ndodhur edhe tek 5 Maj në Tiranë, apo tek Astiri, apo shumë kund në fjalë dhe janë tërheq njerëzit. Tashti, unë nuk do doja që njerëzit të veshin në prova të këtij niveli. Dhe unë do doja që ky establishment e këto pushtetar që vinë me oferta qesharake, sepse kur një njeri është në shtëpinë e vet, ti nuk mund t'i thuash, unë do të lëviz nga këtu me bonus qeraje, unë do të lëviz nga këtu me një shpërblim që po ta rris një çik, prap qesharaka, apo do të jap një shtëpi diku në ri, dhe ti i thua, ma vjen keq, po unë jam mirë këtu ku jam, gabimet që ke bërë vetë, korrigjoj vetë, dhe unë nuk kam fare ndërmend të lëviz. Nuk është rasti i 5 Majit, as rasti i të gjitha. Jo thjesht si rast, po e mora si pjesë e bashkimit familjeve, apo atë që ne nuk dorëzohemi, nuk dalim, nuk dorëzohemi. Kështu kemi ne, të fillojmë si protestë, pastaj unë nuk po dua të bëj asnjë lloj deklarate, sepse kush jam unë të bëj deklarata në emër të të tjerëve. Ne kemi të gjithë të njëjtin mendim dhe ndërkohë në qoftë se kemi raste si 5 Maj apo Unazam Madhe apo kombinati, kemi dhe raste ku njerëzit kanë nënshkruar kontratat dhe në rastin kur ti nënshkruar kontratën në presion sigurisht, ti nuk ke më se çfarë kërkon. Pra dhe këto i kanë vënë të nënshkruarin shpesh kontrata dhurimi. Imagjinoni kontratë dhurimi për një shtëpi sociale të cilën nuk e trashëgon dhe nuk e jep as me qira. Do me thënë, mendosa i madh ka qenë presioni përderisa njerëzit kanë lëshuar shtëpi me tapi, shtëpia me tapi. Por ne në 5 Majin kemi rastin e Nën Lizës, e cila kur nuk firmosi, dhe e dini si është historia në tokën e shtëpisë, vërtet ata ja prishën, por ata sot e kësaj dikete nuk ndërtojnë dot me atë tokë, pikërisht se nuk e kanë atë marrëveshje. Dhe historia ka treguar. Po pra, unë kam me popullin sepse duhet populli të rezistojë, jo të shitet, jo të dorëzohet, duhet të ditë të dorëzohet vetes. Unë kur e nisa këtë, po themi, unë e drejtoj në një mënyrë time këtë lëvizje jo si drejtuese, po si personi që merr vesh nga profesioni në rastin e ekspertizës dhe asaj që unë i them që ne kemi të drejtën ligjore për ta kërkuar në këtë gjyqin e tonë përbashkët, unë i referohem të ligjeve shqiptare për këtë. Dhe unë i them të gjithë atyre që janë atje që unë personalisht nuk kam shtëpi për të falur. Kush ka dëshirë të fali shtëpi, le ta falit. Dhe ne të gjithë aty jemi me këtë thirrje. Kush ka shtëpi për të falur, le ta falin. Ne që jemi atje dhe i duame, do t'i mbrojmë shtëpiat tona, do t'i mbrojmë, qoshim 5 veta, qoshim 3 veta. Por në rastin ton të mirë, pikërisht sepse është një zë i ndershëm, edhe pse lufta jonë duket si Davidi me Goliatin, ka një të vërtetë të madhe që ata i ka ekspozuar në makutërinë, në arrogancën, në papërgjegjshmërinë, në deficiencën dhe gjithë rrjetit projektues dhe zbatues, në ignorancën e madhe, mund të numëroja shumë shumë gjëra të këqija të tyra, por që çuditërisht një zë i ndershëm i një grupi shumë të vogël i ka bërë ata të shkundën fort. Ndaj kemi një besim të çuditshëm te fakti që Zoti është i madh dhe
dhe deri tani ne I kemi bërë në një farë mënyrë të flasin e të vinë ato logjikën tonë në atë. Ka po themi keni ndërhyrje politike, qoftë nga opozita për ta Unë kam privatizuar si protesta për diçka? Jo, unë kam personalisht kam këtë besim dhe kur e diskutojmë dhe me grupin është pikërisht kjo, janë të mirëpritur të gjitha ata me ose pa parti që vinë dhe na ndihmojnë. Dhe di çfarë ka ndodhur në këtë, në protestën e fundit përpara parlamentit dhe në protestën që e kishim bashkë me ata të Rjollit, apo në protestat e fundit në pranë bashkisë, ne kishim sues, jo vetëm të PD-s, dhe djemtë të PD-s, deputet ose jo, na kanë ndihmuar, djemtë dhe vajzat, I kërkoj ndjes, djemtë dhe vajzat, na kanë ndihmuar në mënyrë të jashtëzakonshme si njerëz, jo si përfaqësues, por ata janë në pozicionet e tyre dhe na kanë ndihmuar shumë. Ina Zhupa është kryetare e Komisionit Kulturës. Ajo na ndihmoi në ekspozimin e mos transparencës. Iglicara që apo Ndoja na ndihmojnë në domethënë në ca gjëra që duken të vogla për çuarjen e zërit ton aty në kuvend në parlament, por në këtë gjuhë po flasin Agron Shejaj, në këtë gjuhë po flet Lëvizja Bashk, në këtë gjuhë po flet Shqipëria bëhet. Pra në një farë mënyrë e keni bashkuar opozitën. Eksakt. Dhe gjëja më e bukur është të shikosh ata të gjithë bashk që po na përkrajnë, dhe kjo është gjëja më e bukur që unë po I shoh kësaj proteste. Dhe ndryshe nga fobia që kanë protestat e tjera, mos na u afroni, mos e bëni politike, ne personalisht kemi thënë, ne jemi një lëvizje qytetare, jemi ne në atë hallin tonë apo nevojën tonë, me çfarë mund të na ndihmoni, ne jemi këtu të hapur për çdo, domethënë, nëse dikush vjen thotë si mund të na ndihmoni, jo për të marrë, po themi medaljen e radhës. Nuk kemi nga I shkojmë politikës, sepse politikë duhet në çdo hall dhe politika është ajo që ndërton jetën. Dhe ka njerëz të mirë në politikë. Njerëz që vërtet nuk ka vetëm. Nuk është se s'ka, po kanë ngel si zë të vetmuar dhe ata që janë të mirë, sepse kemi një grup tjetër që personalisht kanë bërë si lëmsh shqiptar të gjithë. Okej. Ka shqiptar të mirë dhe shqiptar të këqij, absolutisht, sikur ka gjerman, anglez, amerikanë kudo. Po është diçka tjetër me shoqërinë tonë atje. Shiko, e cekët pak Rjollin, nuk e di se sa e njihni problematikën e Rjollit apo protestën e Rjollit, a keni kontakt atje, dini diçka? Patëm një protestë përbashkët faktikisht të njëjtën e kaluar përpara parlamentit. Ne kemi bërë një hashtag. Ajo ishte ata më duket se janë fare të vetëm. Dhe beslidhja për pronën e bëm ne me idenë që të gjithë ata që kanë probleme pronën në Shqipëri duhet bashkohen atë ditën e parlamentit, qoftë edhe për t'i kujtuar atyre deputetëve që të ngrejnë zërin ton atje brenda. Dhe nuk është vetëm Rjolli, është Dukati, ka po të njëjtat probleme me ne, ka zona e Pogradecit që po I bëjnë fotovoltaike, Theti po ashtu e shumë të zonat e tjera. Por Rjolli në djenin time ka një problem të madh me mosnjohjen e pronarëve legjitim. Në Durrës është e njëjta histori. Në një zonë ku pronësia, për shembull në Durrës po flas, është njoftur që në 28-ën, pra nuk ka as në atë zonën ku është ky projekti I Durrës. Është një zonë që në 1928-ën nuk ka pasur cep pambuluar me pronë, dalin prona shtet dhe pronar të pavërtetuar. Pra në një zonë kaq shumë të jetuar, vazhdimisht dhe aty dalin prona shtet apo pronar të pavërtetuar. Mendo tani në Rjoll. Në Rjoll jam shumë e sigurt që me pronën, kthimin, mosnjohjen, si Theti, si raste të tjera, nuk ka nevojë të më thotë njëri që ekzistojnë sepse ekzistojnë. Dhe problemi më I madh në zhvillime urbane të këtij niveli është që ndryshe nga eksperiencat që kanë pas më përpara në Shqipëri, kur kishte një konflikt pronësor, ndalonte projekti. Precedenti tani është I tillë që ata vazhdojnë dhe derisa gjehet pronari, ai pronari do marrë më vonë pjesën që I takon në bazë të një marrëveshje që zhvilluesi ka bërë me pronarët paraardhës.
por mënyra se si futen dhe fakti që futet vetëm një emër në zonë tregon që pa diskutim aty lufta e këtyre njerëzve në pushtetin është dhunshme, është futje e dhunshme se të hysh me një emër, të hysh vetëm me një projekt, të hysh pa si thosh pa marrë mendimin e banorëve, ku diun me fjalë ajo është. Jo, ajo është rasti dhe i joni, ajo është rasti i të gjithëve. Unë i përmend diku edhe në takimin në parlamentin, në Komisionin e Kulturës, domethënë ka ligji shqiptar shumë i qartë i planifikimit të territorit, i vlerësimit të mjedis për konsultimin me banorët e zonës, me pronarët e ligjshëm e të tjerë. Absolutisht, Po ka ratifikime të konventave ndërkombëtare, është një Arhusit e të tjerë që kanë obligatore pyetjen dhe këto bilese i quajnë kështu, impaktin mjedisor dhe social. Për ato me thënë ti do ndërtosh diçka dhe do impaktosh zonën dhe normal që do pyesësh e do marrësh mendime nga ata njerëz. Ata jo vetëm duket që nuk janë pyetur, dukshëm se fakti që vinë në këtë pikë revolte, por ndërkohë ata nuk po konsiderohen tashmë qoftë edhe të ulen në tavolinë dhe për të pyetur si është problemi ose ku konsiston pretendimi i tyre dhe mënyra e vetme që me polici mbrojtjes së punimeve është një gjë shumë e shëmtuar. Është një gjë shumë e shëmtuar, domethënë gati, domethënë të fillosh të punosh me polici është një precedent shumë i keq. Gati precedent pushtuesi. Faktikisht, me thënë të drejtën, kjo është një problem me sa po shifet cep të Shqipërisë, sepse ka një agresivitet sidomos në vitet e fundit. Sidomos në këtë periudhën e fundit dhe është shumë i dukshëm dhe shumë arrogant. Janë aprovuar dhe ca plane, ca ligje si paketa e maleve të tjera. Paketa maleve të hapësirat që nuk i ka në posedim dhe më vjen shumë keq se mua më ka qelluar të shifje rastin e një banori në një zonë shumë interesante në zonën e jugut që me besonte në paketën e maleve dhe do në ndërtonte një gjë shumë interesante në zonën e Matoasanaj afër Tepelenës, me shumë dëshirë dhe me shumë goodwill dhe kur unë flas muajt e fundit Arentela tha ishte në një pikë të dëshpëruar dhe tha kjo paketë është bërë vetëm, nuk është bërë për ne fukarenj, tha është bërë për ata që kanë pakot e fukarenj, tash me fjalë o mor Bregdeti, tash kanë ngel edhe bjeshkët e malit për të marrë dhe kaq. Tash kjo është një arrogancë e pushtetit dhe ndaj them që nxitimi më bën çudi. Ky nxitimi për t'i marrë të gjitha gati. Nxitimi të bën çudi, por sinqerisht Antela të bën çudi edhe si thosh mënyra e paqshme e banorëve, njerëzve. Jo, njerëzit nuk janë të paqë, problemi është që këta kanë arritur në pikën që nuk po themi ta atrofizojnë. Më pëlqen ai optimizmi jot, po për shembull, si qeni një grup familjesh aty në Durrës, apo si që një grup familjesh në Rjoll, apo si mund t'jenë në cepet e tjera të Shqipërisë, pse nuk duhet ta njerëz të shkojnë edhe nga zonat tjera, të vinë edhe nga lagjet tjera, tek ju, të vinë edhe nga Ishni, edhe nga Kruja. Ja, jo mund t'ju vëj në dieni që në zonën e Vlorës është kuvendi më vjen keq se mba kanë mend të saktë emrin kuvendi i Vlorës. Po e dini ju se çfarë janë duke bërë atë Dukat, po e dini se çfarë janë duke bërë ato çuna atje. Ata kanë krijuar gati ushtri atje dhe është e admirueshme mënyra se si funksionojnë. Ata janë për shembull pika ku ndahemi në debat është që nuk pranojnë politik fare sepse thotë ja kemi parë si më thënë që derin të gjithëve. Ata funksionojnë në mënyrë model. Ata janë gati si ushtri, në sensin që për të mbrojtur tokat e tyre. Dhe thotë nëse do të na afrohet njeri, ne nuk është i Dukatit vetëm, është gjithë kjo zona, është pak më gjerë. Pjesa e Labërisë, është pjesë e Labërisë, po kuvendi më duhet ta kujtoj tamam emrin. Po kanë një
ka një strukturë fantastike, ata po krijojnë një Po pse mos e kanë bashkohen krijuar. pra këto grupe, këto Ne kemi lëvizje, diskutuar pikërisht në këtë ide. sepse kjo ndoshta do beslidhja ishte për pronën. një zgjidhje më e duhur edhe për pronën apo për shumë çka. Beslidhja për pronën i kam vënë emër, no. Domethënë unë kam dashur që domethënë unë jam shumë e vogël për të pretenduar një gjë të tillë, por të gjithë ata që kanë hënë dhe duhet të lidhen në këtë beslidhjen për pronën larg politikës, por grupet tashmë janë të definuara fort. Për shembull, ky Joni Durrësit, por në rastin tonë të Durrësit, edhe nga ato kredit që përpiqen të fitojë politika, në fund ne i kemi vënë atë këmbët në tokë dhe i kemi vënë të vinë si qytetarë. Dhe unë personalisht kam edhe këtë parimin, nuk e kemi luksin të jemi të ndarë. Sepse Shqipëria ka që vogël sa ne nuk e kemi luksin të rim veç e veç. Domethënë edhe në atë Shqipëria bëhet na dha një mundësi, unë fola dhe tash në këtë kohë të marr nuk e kemi luksin të jemi të ndarë. Absolutisht, se duhet të bashkohemi, por nuk e dim se pse nuk po bashkohemi, kjo është problemi. Pra Po ne po bashkohemi në mënyrën tonë. Gjithë ideja është ti nis diçka dhe ajo është diçka që të mëson, të drejton Zoti një herë, ta ndriçon në rrugën Zoti, dhe ti jep ato njerëzit e dur në kohën e dur. Unë personalisht flas me shumë kënaqësi kur flas për ata të Rjollit, për ata njerëz të pastër që pavarësisht se paragjykohen si njerëz të cilët duket sikur pretendojnë se arrin deri aty sa të thonë ata pretendojnë toka që nuk i kanë, por ata janë në shekuj aty. Rjolli është që shkoi atje dhe i nxori pa letra tetin. Ata janë. Po çfarë thosh ti thethit Valbonës, Alpeve, çfarë thosh ti legalizime, ata janë kulla shekullore. Nuk ka lidhje me legalizimin ajo. Kjo është një problemi më i madh. Nuk ka lidhje me legalizimin. Shteti duhet të bëjë detyrën e tij, të transmetojë letrat që ka pasur në vite, t'i fusi dhe t'i bëjë ato njëna mas tjetrës. Sidomos ato që janë me vite të tëra, me shekuj, si thonë, apo me vite, apo si shka qenë koha sistemi me via verda, që janë qytë ato, via verda, që janë qytë. Me projekt, via verda ka hikur si koncept, ka qenë në kur. Po thëmë që ka qenë që atëherë, si thua do ti tani ti se... Ose e banimi, zonë urbane, po. Shiko, do të bëj një pyetje. Qytetet shqiptare zhvillohen, po deformohen, urbanizohen, po betozohen, çfarë po ndodh me këtë vështrime një profesionisti? Qytetet shqiptare, domethënë sfidat e urbanizimit të qytetit shqiptar janë pa diskutim, siç i ka dhe bota, por në Shqipëri ka pak më shumë probleme sepse në një farë mënyrë punohet që si pa rregulla ose rregullat shkelen. Do me thënë, problemi madh i qytetit shqiptar është urbanizimi i shpejt dhe i pa kontrolluar, ka një densitet të lartë banimi, sidomos në këto qytetet kryesore, dhe kjo nuk e shoqërohet me infrastrukturën përkatëse. Hapësirat publike dhe të gjelbra gjithmonë më shumë po reduktohen dhe zhvillimi ekonomik, presioni i tregut shpesh bëhet në kurizë të identitetit të qytetit apo të trashëgimisë kulturore. Por problemi më i madh që po ndodh me qytetet shqiptare nuk është mungesa e ligjeve e planeve, sepse tashmë mbas shumë vitesh ne kemi arritur që të kemi plane rregulluese që nga 2016 kemi plane rregulluese në gjitha qytetet shqiptare. Problemi më i madh është shkelja këtyre planeve rregulluese që vjen çuditërisht nga organi më i lartë i kontrollit të territorit, nga KKT-ja. Nga KKT-ja që varet direkt nga kryeministri shqiptar, i cili në qytetin e Tiranës, në shkelje të planit urbanistik, jep kulla me lartësi, intensitet, dëmësi. Po ndërtohet vertikalisht tashmë, se s'ka ngel më horizontalisht, është zënë çdo gjë dhe çmimet në katastrofë në stratosferë. Prandaj po them, unë e kuptoj që presioni i tregut është i lartë dhe presioni paras që kush e di se nga vjen apo kush e stimulon që të hidhet në këto kulla edhe në këto ndërtime me densitet të lartë krijon
pikërisht më të lartë po themi ndërtimin të zonja Tela, oferta në treg. nëse ti e unë e hellim 1 lek diku, ne hellim për ta përfituar atë lek, për ta nxjerrë më shumë. Për një gjë që ka vlerë. Tani këto kulla, këto ndërtime që po bëhen dhe më shtrenjtë, kush i blen, ku del ai lek, ku nxjerret ai lek, ç'është ky investim. Pra kjo lë shumë hije dyshimi. Pa diskutim që është shumë i diskutueshëm nga vijnë këto para, kush shitblerja e tyre gati duket që është një proces i mbyllur, pra gati nuk janë për shitje dhe ose mbajnë çmime stratosferike për të mbajtur larg vlerësin e zakonshëm, duke krijuar diferenca të mëdha për shtresën e cila pretendon të banojë, po nuk po flasim për kullat, po flasim për ndërtimet e shtresës mesatare dhe të normale të popullsisë, e cila punon dhe gjatë jetës do të krijojë një streh për familjen vet. Por Tirana ka filluar të bëhet e pamundur për të ndërtuar, për të blerë një shtëpi, vetëm nëse shkon në struktura pak të vjetra ose Tirana është bërë pamundur për të jetuar, me fjalë, jo thjesht për të banuar, sepse çuditërisht shumë çka ndoshta transporti e mban me konservatorizëm atë tharmin atraktiv që ka, pavarësisht se sa shumë është dëmtuar dhe se sa agresiv kanë qenë të gjithë ata që kanë ardhur e kanë ikur, kanë ndërtuar, e kanë bërë Tirana prap ka një tharm atraktiv që e mban pikërisht ai komunitet. Po si ishte edhe Tirana pastaj. Normal. Dhe aty dhe mbahet nga dashuria dhe kujdesi i atyre që jetojnë, por dhe atyre që vinë me dashuri, qoftë edhe për një periudhë të caktuar, dhe ajo e bën Tiranën, edhe pse në këtë agresivitet edhe në këtë në këtë nivel që po kalon në limitet e të pamundurës, por prapë ka atë të rreqen dhe dashuria jon për të vazhdon të ngelet. Absolut. Unë nuk flas për veten time, flas dhe për ata. Ne po flasim në përgjithësi. Tirana akoma ngelet vendi që na bashkon. Të gjithëve. Sinqerisht unë po të vi në Tiranë tani, të drejtën nuk e njoh Tiranën. Në fjalë para 12 viteve, si thosh e kam njoh Tiranën cep. Tashi, të drejtën nuk e njoh. Ka probleme të forta me infrastrukturën, me shërbimet e hapësirave. Ka humbur duket fare atë pamje që ka patur Tirana. Nuk është më ajo Tirana. Jo, e bukur, shiko. Mirë, okay. Jeni ju që jetoni atje, por shumë e rrëmujshme. E rrëmujshme, pa? Zonja Tela, duke patur parasysh, do të bëj një pyetje kështu të drejt për drejt. A ju ka ndodhur ndonjëherë të refuzoni ndonjë projekt që për hir të etikës tuaj profesionale e keni refuzuar, se keni pranuar? Po, normal që po. Unë kam qenë në 2013, unë kam punuar intensivisht që në 92-shin. Domethënë unë jam 33 vjet arkitekte dhe 30 vjet me licencë. Por që nga 2013-a, sidomos për hir të qëndrimeve të mia, nuk do doja të përmendja fare personazhet, por të qëndrimeve të mia kritike ndaj mënyrës se si punoj, mua nuk më gati më janë penguar, sidomos në Bashkinë e Durrësit. Keni marrë kosto. Edhe në Tiranë. Po. Dhe normal pikërisht për pozicionin tim kundër zhvillimeve, kundër mënyrës se si punoj, kundër përqindjeve që punojnë për hir të pagesave që ata të blejnë shpirtin mbrapshtem unë. Dhe ajo ekspertiza ime u specifikua sidomos në pjesën, s'po themi ambientaliste, por në këtë pjesën e zhvillimeve me shumë pasion kam parë që dhe u punova fort në 2015 në planin e Boerës, po jo si e jashtëm për të bërë varë qytetëria për Tiranë. Pra, ideja është që unë nuk kam refuzuar, unë jam larguar
jam larguar pikërisht për qëndrimet e mia dhe askush nuk është afruar më të më japi projekte agresive sepse dinin tashmë qëndrimin tim ndaj projekteve agresive. Por ndërkohë kam vazhduar me projektet me ekspertizat e mia në veprat të nivelit project implementation unit quhen këto kur bëhen vepra infrastrukturore ose plane shqyrtime nga banka, nga entitete po themi të huaja për projekte në Shqipëri dhe aty unë ekspertizën time sidomos në urban planning, në urbanistik, po dhe në landscape expertise dhe në arkitektur patjetër, sepse në listën time po t'ju vaj ta hap pak numrin, numri projekteve që nga 2002, është rreth 500, pra numri 500 e diçka ka shkuar, po themi. Pra unë jam marrë me projekte dhe unë trillin e kam te objekti. Unë domethënë gjëja që kam pasion është objekti, vila, godina, por sigurisht pasioni im më i madh është të ndërtoj struktura off-grid, quhen jashtë rrjeteve inxhinierike që ekzistojnë të pavarur nga rrjetet inxhinierike. Është një trend i jashtëzakonshëm që në fund të fundit është trendi që ka qenë dikur tek qytetet e vjetra ku nuk libanesës është i vetë self-sufficient, domethënë aty ke ujin, sterën e ujit, aty ke mundësinë, trashësinë e murit që ti s'ke nevojë për ngrohje për ftofje, domethënë unë kam me jashtëzakonisht pasion një ndërtim off-grid që nuk varet nga asnjë gjë tjetër. Ajo ishte shumë e bukur ajo, po. Dhe që çuditërisht është edhe shumë më i lirë se ky që shohim. Absolutisht po. Shiko, kush sipas mendimit tënd, kush duhet ta mbrojë ose kush e mbron identitetin urban të Shqipërisë? Sepse flasim për Tiranën, por ndërtime po ka kudo, kulla, ndërtime fasada xhami, ku po diun, kush duhet ta mbrojë këtë identitetin urban? Po normalisht në vendet e zhvilluara kjo rregullohet me kode ndërtimi. Domethënë gjëja që s'ka Shqipëria është Albanian Building Code. Domethënë unë kam punuar akoma se kemi as këtë. Jo, nuk ka, dhe duke qenë që s'ka, domethënë ne kemi, ajo që u thashë në fillim, ne kemi pas një trashëgimi shumë të mirë nga po themi institutet e projektimit dhe byrot e projektimit në sistemin e kaluar, dhe ata kanë lënë një bazë shumë të mirë materiale, por teknike, por ne na mungon kodi shqiptar i ndërtimit, dhe kjo e bën atë për mua, kurse për sa i përket urbanistikës, ne vazhdojmë akoma të ndërtojmë planet urbanistike. Jo, domethënë në Shqipëri tashmë janë bërë planet urbanistike, mjaft të respektosh ato dhe je në rregull. Problemi është që ato nuk po do bësh kelen, sidomos këto vitet e fundit, me atë a thua se do mbaroj koha. E ke parasysh duket sikur ky nxitim jep përshtypjen e njerëzve që janë në hikje ose janë në një pashkojnë në tjetër. Ai sot i gjati ishte edhe në Washington me Trumpin atje, dhe kështu që edhe në 2050-ën e 60-ën të shi. Kujt i intereson se ku shkojnë, e kupton, kujt i intereson domethënë. Domethënë se kjo u bë lajm, më vjen çudi. E ç'lidhje ka kjo me të përditshmërinë tonë, përveç lirin e madhështisë. Si rregull nuk do duhej të kishte. Po ne çdo gjë me këtë e lidhim, kupton, kush shkon në shtëpi, kush bën një foto. Në përshtypjen time ndërkombëtarët të respektojnë pozicionin, jo personin. Domethënë, nëse ti vetë ofrohesh, aty mund të jetë po ja fuskotash, je entela në vend të dhe nëse protokolli e mbështetjes shqiptare ka të respektohet hierarkia. Në forum do shkojë entela, pra kjo nuk është një favor që i bëhet entelës, po i bëhet Shqipërisë dhe protokollit që ka nënshkruar pra kujt i intereson nëse ai ishte atje apo si ishte, domethënë ishte personi në fjalë apo jo se se thashë në formë shakaje, por ne në Shqipëri vëmre si opozitën si mazhorancën grinden kush takohet, kush bën një foto në Amerikë, me kë bëri foto. Kjo për mua është gjë më e humbur koha. Kjo është shumë më e madhe kohës.
pa dash ndoshta ta kthejmë në politikë bisedën, por për shembull në 2025 Partia Demokratike gjithë fushatën e bazoi tek ai Lasivitas. Dhe Shiko, do të them pastaj edhe tani sfundi jo Rama s'kalon oqeanin, pra kështu që gjithë ajo që më vjen keq është që se normal këtu në Shqipëri e dëgjoj shumë, po mos bini dhe ju në këtë vërbullën e këtushme. E dini pse? Sepse nëse unë e di me eksperiencën time në Kanada dhe jam e sigurt dhe atje te ju, unë kam përshtypjen që askush nuk e di se çfarë bëjnë politikanët në atë vend. Apo jo, në vendin tuaj. Ku ju jetoni, a e dini se ku hyn, ku dalin, domethënë këta nuk, domethënë kujt i intereson ose më mirë çfarë ndryshimi do sjellin në jetën time direkte. Shkuarja apo mos shkuarja. Ky është një faj, ky është një faj i madh edhe i portaleve, i mediave që vrapojnë mas të tilla gjëra. Tregon varfëri. Ti ke qenë në Kanada, unë këtu në Gjermani, them drejtën, i hap portalet këtu, po shumë pak mund të shohësh ndonjë gjë që është një gjë shumë e rëndësishme. Takimet e politikanëve, përveç se kur flitet për gjëra të rëndësishme që afektojnë njerëzit, dhe që ti duhet ta marrësh vesh si lajm, ta jep ai për informim që ne po merremi, po themi me çfarë do lloj subjekti. Dhe prandaj po ti kthehemi bisedës që në fillim në atë diskutimin dhe në komentin që ju ka bërë zotëria të flasësh me kryeministrin duke e respektuar propozicionin. Dhe prandaj themi zoti, unë i them gjithkohë zoti kryeministër, sepse ai nuk është Edi Rama, nuk është as Edi për mua, ai është zoti kryeministër. Dhe ti flasësh me forcën e argumentit është më bën der mua, nuk i bën der atij për ta respektuar, por ama un kam të gjithë drejtën e botës ta them ato që mendoj, që kam bindjen që duhet ta them ashtu dhe ti të përballesh me ato që un po të them. Dhe ai zoti në mënyrë, domethënë të më japësh argumentin e duhur për ato që jam duke të thënë. Dhe kur e dëgjoj dhe sot, më vjen çudi se si të diskutime të tilla nuk ka me njerëz të pushtetit në Shqipëri. Ka ose sharje, ose këtu jemi pak dakord bashkë, sepse janë të rrallë ata njerëz që i dalin përballë të thonë, për shkak ashtu sikur debatuat ju, kur vjen fundi punës për kafe, të gjithë për shkak mund të thonë, jo po kjo jo ajo, shajnë, ku diun. Pra, por problemi, a kemi humbur në atë forcën e argumentit në tela? Unë kam përshtypjen që jo, unë personalisht. Po flasim jo, shiko, nuk po bëjmë bisedë individuale parentale, po flasim si shoqëri, sepse portaleve apo, shiko, po ta përshërojnë në Shqipëri, domethënë është vetëm një dorë njerëzish që gati japin, është një shprehje këtu te ne, nuk e di a e keni dëgjuar, gjithëllog. Flasin për çdo gjë. Gjithëllog, ata japin opinione, vetëm për kohën kanë ngelur pa i dëgjuar. Për kohën, për urbanistikën, për ligjet, për ku diun se çfarë, me gjithë fushat, për shëndetësinë. Tash njeriu drejt që e mori, fol për ato që njeh mirë dhe pjesën tjetër i thua jo, po duhet të jenë patjetër atje përpara mediave për të treguar që unë jam ai që jam. Dhe kjo është kultura e ndërtuar studiet e darkës të televizive. Jo, s'është puna, po flasim atë çfarë mendojnë, po sidomos televizorët, studiet e darkës janë plot me të njëjtit analistë. Me fjalë, tani po thuaj se e di copy paste edhe çfarë do flitet dhe kush do jetë i ftuar. Nuk ke nevojë. Është gati parashikueshëm. Po, se çfarë do thotë dhe si do thotë dhe gjëja më ajo ka qenë debati po e konstatimi këtë ditë, a do pranohet ai, a do shkruaj. Domethënë italianët kanë një shprehje kisën e frega, domethënë kujt po në xhep se po shkon ose domethënë nëse se atë unë kam edhe një parim personalisht, për shembull kur diskutoj për vjedhjen, për domethënë për sjelljen e keqe të dikujt. Unë bëj argument me atë që kam përballë, për atë që unë mendoj se kam për të debatuar. Por nëse them ti ke vjedhur, kush jam unë të them hajdut ose të ke vjedhur. Unë ka atë sa mua. Sa të kemi atë lajm. Edhe personalisht në këtë rast unë jam që domethënë në përshtypjen time ti mund të jesh apo kush jam unë të drejtohem me gisht. Domethënë
e trajtoj kështu edhe atë më pa vlera dhe atë me vlera. Domethënë personalisht çdo marrëdhënie pa dashur të bëj kështu si besimtar. Unë lidhjen me Zotin apo me besimin e kam të gjetur dhe të brumos në atë mënyrën time të ekzistuarit dhe sikur vetëm për faktin që më ka bërë të ndihem mirë me veten time, për kaq më mjafton, jo që Zoti edhe forcat e epër me ekzistojnë aty për të na ndihmuar. Më vjen një pyetje apo konstatim, unë e falenderoj mikun. Përshëndetje, më thot i nderuar moderator, dhe përshëndetje për të ftuar, thot për ndjek me shumë vëmendje. Unë jam Besniku nga Zvicra, jam i Kosovës që jetoj në Zvicër, më falë se për lexoj live në Messenger. Dhe punoj thot si psikiatër. Më thënë të drejtë, thot kam qenë disa herë në Tiranë. Tirana është vërtet e bukur, por gjithë ato ndërtime dhe gjithë ajo rromuj që më solli Tirana, më duket se ndërtimet në Shqipëri po bëhen edhe për të krijuar një stres mendor dhe një stres psikologjik që njerëzit ta kenë sa më të vështirë ndoshta edhe për të jetuar aty. Dhe është e dhimbshme që kudo që të lëvizësh në Shqipëri, paktën aq sa kam patur mundësi unë të shoh, më shumë përfiton stres se sa një relaks të syrit. Respekte për të ftuarën, arkitekte, dhe për ty si moderator. Interesante kjo. Pa diskutim. Dhe kjo është lufta që kemi ne. Me vërtet, si ndikon urbanistika, sa ndikon urbanistika edhe në zhvillimin mental shoqëror të njerëzve? Diskutim që zhvillon shumë, domethënë ndikon shumë, ajo është që sepse ju sapo folët për paqe, tash të kesh gjithë atë pallat apo gjithë atë shtëpi dhe ti mos kesh ku të dalësh po direkt në rrugë apo direkt në trotuar. Domethënë zhvoglimi i hapësirave gjithmonë më shumë, pa diskutim edhe ky presioni i tregut, i vlerës së lartë, të ashtu quajtur të lartë të banesave në Tiranë ka krijuar një precedent të çuditshëm që ata që nuk arrin të kuptohet që në qoftë se një densë ka një limit, si kanë limite çdo gjë, si ka limite kufi biologjik, ashtu ka dhe kufi perceptimi, do arrin atë pikën që kur të sofokohet s'do kenë më vleras edhe atë vlerën e pretenduar. Dhe unë këtë e sjell shpesh si shembull që urbanistika, historia e botës tregon pikërisht mbi shfrytëzimin e natyrës, e densisë, e banimit e të tjerë, krijon ngërçe të tilla që pa diskutim çojnë automatikisht në uljen e standardit jetesës, nuk ngrejnë standardin e jetesës. Megjithatë, në luftën që ka ndërtimi i madh me njeriu, në qytet unë mund t'ju them që Shqipëria akoma ka një grup njerëzish që po t'i hysh brenda, i gjen akoma thesare dhe margaritar marrëdhënies njerëzish botësh. Dhe ja po t'ju shpjegoj një shembull tipik. Në një nga eksperiencat më të bukura të kësaj proteste së Durrësit, ishte pikërisht fakti që unë rigjeta komunitetin e qytetarisë durrësake në një dimension kaq të bukur, që unë më vjen keq që nuk e kam ditur dhe nuk e kam shumë me kohë, nuk e kam prekur me kohë. Pikërisht nga lufta që më bë personalisht nga drejtuesit e Bashkisë Durrës, në 2013 unë u tërhoqa në Tiranë me ekspertizën dhe punën time. Por dhe u tërhoqa nga Durrësi, megjithëse erdha nga Kanadaja me dëshirën që do bëj shumë gjëra të bukura në studion time private, sepse gjithmonë kam punuar freelance, pak kam punuar në shtet, dhe gati isha i natosur me durrësakët. Dhe shkoja atje vetëm për në shtëpinë pranë plazhit dhe laja në det. Po, tash kjo qëllimi, ajo e përbashkëta më bëri jo vetëm të më vi, s'po them zor, po të më vi keq me veten që nuk pata mundësi më përpara t'i ritakoja këta njerëz. Dhe në urbanistik, çuditërisht ka shembuj në Iberudësh, banesash, grupe banimi, shpesh të varfra, po shumë
shumë të bukura. Aty ekzistojnë ca komunitete. Pikërisht ai që po prishin, njëri nga ato që po prishin. Ju nuk e imagjinoni dot se sa e bukur është marrë njerëzve me njëri tjetrin. Se si ata ndihmojnë njëri tjetrin deri me një pjatë gjellë, apo me i mbajt një fëmijë, apo me mënyra si interaktin. Dhe kjo është pasuria më e madhe. Vazhdojmë dhe ruajmë këtë pa diskutim. Vazhdojmë sepse këto krijohen në komunitete që jetojnë gjatë. Kur jeton gjatë, ata fillojnë t'i dinë deri mënyrën se si ti reagon, deri ku çohesh, vese, të mira. Dhe kjo është një gjë që kur je kalimtar në Shqipëri nuk arrin do ta kapësh. Dhe kur ti hyn në atë lagjen mbase më të shëmtuarën që mund të kesh parë nga ana urbanistike, dhe unë këtë ta sjell jo si eksperiencë shqiptare. Kjo është eksperiencë edhe në botë. Në lagjet ndonjëherë më të varfra, s'po them të varfra, po fare, po mesatare ose pranë varfërisë. Jo, ti shkosh tek vilat, për shembull, shkosh këtu ku jetoj unë, qytetin tim, shkosh tek vila që është bloku i vilave, mund shofësh gjelbrim, mund shofësh bukuri, por nuk shef njeri me sy. Me fjalë janë gjithë të mbyllur. Të shkosh tek lagjet që janë lagje normale, a kupton? E ke plot me fëmijë, e ke plot me njerëz, e ke lëvizje. Njerëzit ndeshen. Njerëzit e përshëndesin. Ndeshen, përshëndeten me njëri tjetrin, kanë një, do të thënë, në urbanistik jepet një shembull shumë interesant. Shembulli ideal i grupit të banimit është qyteti mesjetar. Dhe e dini pse është qyteti mesjetar? Sepse ka proporcionin shumë njerëzor, ka atë hyrjen ku çdo gjë ti e bën me këmbë, do me thënë ti del dhe blen pin kafen tek kafja e lagjes, bukën e blen te ceti, po dhe je gjithmonë i socializuar me komunitetin. Reach of the feet, thonë këto. Do me thënë ti e bën çdo gjë në këmbë. Dhe pastaj vjen kjo interaktiviteti. Ti e di që aty do jenë ca komshi apo ca njerëz që të duan apo s'të duan, po ti nuk del nga shtëpia si del në North America me një makinë $200,000, $150,000, por me tuta të grisura, sepse edhe shkon në një supermarket. Ti sado i varfër ti jesh, ti kur të dalësh do ta respektosh armikun apo duke u kujdesur për pamjen tënde, dhe kjo është pjesa sociale e historisë. Prandaj them që nejborudet e tilla të varfra nga ana arkitektonike apo të pasura nga ana arkitektonike janë shumë më njerëzore se sa ato subdivision që po bëhen edhe në tashmë mod edhe në Shqipëri, të cilat po bëhen si delir i faktit që shikoni se ku kam arritur unë, dhe në fund njerëzit ka ta ndishen të flasin me lulet. Kjo është një teori më vete nga urbanistike. Vërtet, dhe më duket se në Shqipëri e kemi humbur ose e kemi sfumuar të pjesën e mesme. Shoqërisë mesme. Unë them se jo, unë kam një rreth të madh njerëzish, si e do. Për shembull në Tiranë ka një gjë shumë interesante. Ti ke prirje artistike, ti ke prirje aktivizmi, ti ke prirje do të bësh urban farm, apo ku diun se çfarë, që e bën në çdo qytet evropian. Ti akoma e bën këtë në Tiranë. Ti jeton në nejborudin më të shëmtuar të botës, me ca objekte që me këtë tendencë që e filloi ky lartmandnia themon në thonjza, që lyu fasadat nga rruga dhe nga pjesa mbrapsme i la pa lyer, dhe në atë nejborud gjen njerëzit më, si më thënë, që do me thënë, po them mikun dhe armikun më të madh. Me pëlqen optimizmi juaj, me pëlqen vërtet optimizmi juaj, dhe sinqerisht ju admiroj dhe peshijoj, sinqerisht të bised me kaq optimizëm, sepse më thënë të drejtën, edhe ne këtu, se thash, okay, ne jemi të jashtëm, jemi larg, thjesht mundemi të përcjellim përmes mediave apo përmes portaleve, por më thënë të drejtën është shumë gjë e lezetshme. Po shiko, një mendim. Bëjmë plan për të ndërtuar apo bëjmë plan kur ndërtojmë? Shiko, plani që nga fjala plan është diçka që ti e parashikon për para. Po, a bëjmë për ta ndërtuar apo bëjmë mbasi ndërtojmë këtë planin? Jo, pa diskutim bëhet përpara. Jo, si rregull e diun, po atje në Shqipëri, po them Shqipëri si bëhet. Jo, dhe në Shqipëri normalisht bëhet, pavarësisht se njerëzit pa
domethënë agresiviteti i presionit të tregut dhe të pushtetit dhe të influencave hyn ashtu me arrogancën e vet, thua se do të fitoj gjë, por nuk fiton gjë. Unë kam shembuj shumë për t'ju sjell që kanë hyrë me arrogancë, kanë bler prona shtetërore me një delir madhështie dhe në fund i kanë kthyer në zero, sepse një gjë e bërë mbrapsht që në fillim mbrapsht ka për të shkuar. Unë këtë parim kam. Një gjë e mbjell. Po kemi shumë të bëra mbrapsht, me dashuri, bëhet pemë. Po kemi shumë të bëra mbrapsht atje. Më duket se është kjo e dyta, me fjalë ndërtojmë, pastaj bëjmë plan. Sepse nuk është thjesht për të ndërtuar një banesë apo një pallat apo një kull. Është problemi komplet ajo nën toka dhe mbi toka, pra ujësjellsi, kanalizime, ku diun gjithë të tjerë, pra nuk është thjesht nuk e ndjek drejtimin. Po pra. Po ky nuk është, kjo është çështje koordinimi shtetëror. Po besoj se shkon në tërsinë vet, sepse ti nuk ke si bën edhe një shtëpi private, po ta bësh në mal, ti do llogarisësh edhe kanalizimin, edhe banjon, më falni për mënyrën e komunikimit. Kjo është e zgjidhshme. Në teoritë e fundit të urbanistikës ekzistojnë pikërisht këto struktura si sisteme off-grid e passive house që ti nuk pyet as për kanalizim as për. Po mirë, po flasim për infrastrukturën në qytet, unë po e kisha tek pjesa që infrastruktura dhe ndërtimi ndashme të tjerët. Dhe shteti shqiptar nuk e ndjek, dhe planifikimi nuk e ndjek në investimet publike privatin. Privati ecën, mos flasim vetëm rastet e këqija, se ka pa diskutim të rastet e këqija, por nuk janë të gjithë të këqij. Në sensin që ka njerëz që ndërtojnë edhe në mënyrë decent, kur thonë. Por domethënë shteti që nuk e ndjek privati në Shqipëri, iniciativa, instikti i mbjetesës i shqiptarëve është i jashtëzakonshëm. Problemi është shteti është gjithmonë larg iniciativës e forcës lëvizje të privatit, por të mos folur për ata të cilët hyn jashtë rregullave me agresivitet, ata nuk hyn tek njerëzit të cilët duan marrë në konsiderat këtë që po them unë. Unë po them edhe një herë në rastin, domethënë drive i kësaj shoqërie po ta shikosh, janë ata njerëzit e ndershëm që punojnë për ditë, edhe që punojnë që nga ato zonat rurale ku prodhojnë e krijojnë deri në këto qytetet e zonat e banura ku ndërtojnë me masë me respekt e fqinjit e ndaj komunitetit e ndaj ambientit. Shiko. Do të bëj një pyetje para se të kaloj një temë tjetër fare shkurt. Nëse në këto 10-15 vitet e fundit apo 20 vitet e fundit, çfarë do veçonte Ntela që i thua vetes kjo nuk duhet bërë kështu, ose kjo është gabim që është bërë kështu? Po, do me thënë, për mua është gabimi i madh është futja e strukturave e kullave në zonat pranë zonave të banimit, sepse ato humbin komplet vlerën, edhe një vepër shumë e bukur nga ana arkitektonike, kur nuk vihet në vendin e dur, automatikisht e humb të gjitha ato delira dhe gjitha ato bukuri po themi që ka e para. Kurse e dyta unë jam e parimit qytetet shqiptare ka nevojë, jo qytetet shqiptare, sidomos të densuara shumë. Tirana veçanërisht ka nevojë shumë për parqe dhe hapësira publike. Po i ka ngel tokë Tiranës për parqe? Po shiko, Tirana pavarësisht se ju thoni nuk ka parqe, Tirana ka fatin e madh që ka dajtin aty. Do me thënë ti edhe ta mbysësh Tiranën. Por dajti s'ka që i bënej se e ka mal, nëse po të kishe mundësi. Normal, pra, po të qytetet e North Amerikës, në që ti shko në Detroit dhe është pa fund, nuk e merr vesh ku fillon dhe ku mbaron. Në sipërfaqja e Detroitit është gati, me sa thuhet, sa Ballkani, dhe ti nuk ka fillim dhe nuk ka mbarim. Ti nuk shef as një mal, as një fush, po dhe shef vetëm hapësira. Kurse Tirana e ka fatin e madh që e ka dajtin. Do me thënë sa do ta çokosh, Tirana ajo e ka dajtin aty. Pra, do me thënë hapësira e gjelbër, shiko ka një kriter nga Tirana e shef dajtin, por nga dajti nuk e shef Tirana, nga mjergulla, nga smogu.
Po pra, ato janë pjesë ambientale pa diskutim që janë kujdesi ndaj gjithë kësaj ndotjes që vjen nga industria apo nga fabrikat, si ajo e Cimentos që është një ndër ndotësit kryesor që është në Kruj apo to janë pastaj shumë komplekse. Jo, po e kisha fjalën edhe këtë dënësia e popullsisë apo dënësia e ndërtimeve. Do me thënë pa diskutim, po Tirana ka fatin që ka akoma hapësira të gjelbra rrotull që mund të rikuperohen dhe mund të kthehen në parke publike. Shiko, përpara se të shkojnë në kombinat është një zonë e quajtur Vaqar. Po e di, po kam qenë. Dhe unë kur punova me parqet e Tiranës, Parku Vaqarit është ose hapësira ka një hapësirë mbjellë me pisha e cila është bërë nga dora e njeriut e cila e ka shumë të vogël koston për të kthyer në një park për zonën e kombinatit. Po të shkosh më tutje, kemi Pezën. Peza ka një scenario, tash unë mos më bë të futem në landscape, të jashtëzakonshëm, kodrash, të gjitha këto po bëjnë ato do të thënë që kanë vazhdojnë po të vinë në zonat e tjera. Periferit, dakord, Peza, po dajti po nuk është periferi sepse Tirana tashmë është bërë një qytet i madh dhe ai mund të bëhet një park qytetës, e kupton tashmë Tirana. Po mirë, po me çfarë shkosh atje sepse s'ke as transport publik, se ti përmendë New Yorkun, ata detyritin. Por detyritin besoj se ka transport publik. Të dobët, domethënë, por që e kam thënë, domethënë Tirana rikuperon shumë kollaj. E dini, Tirana ka një hapësirë të gjelbër rrethuese rreth 44.000 hektar, sepse unë më ka qelluar të shoh. E kuptoni se çfarë pasurie ka rrotull, sa do. Por pasuri kemi pafund ne, por si e trajtojmë? Domethënë e ka akoma, domethënë. Pasuri ka pafund, por si e trajtojmë? Domethënë e ka të pandërtuar. Kjo është gjithë ideja. E ka të pandërtuar dhe kjo e rrethon Tiranën dhe fati i Tiranës është këto retina, se po ajo e furnizon ato jo thjesht me gjelbrime, furnizon me ushqim, ka periferi që akoma e furnizon Tiranën me prodhime të freskëta dhe tjerë. Kur kjo dimension të iki, pra dimensionet në qytet jenë më shumë se 5 km, sepse Tiranën në një matje në mos e gaboj, ka një kështu diagonale jo më shumë se 5 km, po në këtë duhet ta konfirmoj, po me një matje që patëm bërë një herë me një ekspert të huaj, pra do me thënë ti ke një afërsi 5 km për te i kësaj me hapësirën, me kontakt me një hapësirë të gjelbër, kjo është gjithë ideja. Do me thënë Tirana ka akoma xhepa. Ka xhepa. Mtela është gocë tironse apo gocë nga Durrësi? Gocë tironse, pra po e flet vetëm e martuar. Ndaj flet kaq pak për Durrësin. Durrësin e du fort. Ndaj flet kaq pak për Durrësin, ti vesh për Tiranën, Tirana. Jo, me që folëm për urbanistikën, unë normal që nuk flas për Tiranën sepse dhe jetoj në Tiranë. Por unë një pjesë të kohës jetoj në Durrës. Në formë shakaje. Unë jam nuse Durrësi dhe e du fort edhe Durrësin. Do më lejosh gjithmonë me mirë kuptimin tënd, do mundesh edhe mos i përgjigjesh, sepse duke patur parasysh profesionin tuaj apo komplet backgroundin tuaj, por ne shqiptarët nuk rrim dot pa bërë çik thashë them politike. Duke patur parasysh Rama mandati 4 tani më varet kur ndalon. Opozita fragmente, ku diun shumë e rrëmujshme, shumë e pakuptueshme. Mbi 1 milion e ca shqiptar thonë janë në diasporë, promocion edhe më shumë. Vetëm 10 vjeçarin e fundit. Tani, a mendon zonja Antela që diaspora duhet të jetë faktor për Shqipërinë dhe jo më remitancë ekonomike apo remitancë votash? Pa diskutim. Do të them një episod interesant. Kanë qenë zgjedhjet e 14 majit të 2023, duhet i kanë qenë të pushtetit lokal dhe ne u gdhim me ngjyrën Leila, harta shqiptërisë e gjitha Leila, ishte një gjë shumë e shëmtuar të shikoje. Dhe me datë 16, do me thënë ne të gjithë që shpresonim, jo të fitonte as, po doja as kudiun, po thjesht të kishte një larmi ngjyra, vetëm kaq do donë.
Po, ajo do të tregonte që ne jemi akoma të pa shitur si shpirtra, po themi, ato që kanë ngelur këtu. Dhe të trishtu, i kisha një trishtim të çuditshëm atë ditë, jo të çuditshëm, por që vinte nga besimi që diçka do të ndryshonte. Dhe nuk e di, në atë kohë po lexoja një libër shumë interesant. 11 maj të 2025-s. 14 më duket ka qenë, apo? 11 fjalën për zgjedhjet tani që kaluan. Po, 23. Po, e 2023. 23 ka qenë zgjedhjet lokale. Kurse 2025 ato për lokale. Okej, po 14 maj, Në atë kohë unë kisha në dorë një libër shumë interesant, The Unbearable Lightness of Being, lehtësia e padurueshme e qenies, Emilian Kunderës. E dëgjoja audiobook me shumë interesante, fenomenet janë po të njëjta të shoqërive postkomuniste. Dhe atë ditë mua më lindi një ide e çuditshme që ne nuk mund të bëjmë sikur kjo gjë s'ka ndodhur. Do me thënë, ne kemi gdhirë sot në diktaturë. Dhe unë mora një ark kartoni bananash, ula para kryeministrisë e vetme, me një e veshur me një jaketë të kuqe mbaj mend, dhe shkruajta vetëm një parudhë dhe ndeta aty për një orë, poshtë diktatura, poshtë komunizmi. Dhe unë e bëra atë si gjend simbolik vetëm për të thënë që ne nuk mund të bëjmë sikur kjo nuk ka ndodhur. Do me thënë, ne nuk mund të bëjmë sikur kjo nuk ka ndodhur. Dhe kur jam çuar nga aty, kam thënë, këtë vend do ta shpëtoj, pata një si, me kisha një qyri në dorë, thjesht bëra një lutje aty dhe kaq. Këtë vend do ta shpëtoj vetëm diaspora. Në formë dëshpërimi. Jo, nuk është dëshpërimi. Do të thënë kur njeriu mendon si bëhet kësaj, brenda nuk po e bëjmë dot, thash. Këtë do ta shpëtoj. Dhe ne kemi punuar fort me diaspora për Shqipërinë e lirë, për shumë gjëra, dhe ndërto bën votën e diasporës, e diskutueshëm rezultati jo për faj të përpjekjes të gjithë atyre që besuan, por për faj të këtij establishmenti që edhe këtë e përdori në favor të vet, por që unë vazhdoj besoj fort që këtë vend do ta bëjnë vetëm njerëzit që në një farë mënyrë ju është purifikuar ajo e para ndërgjegja. E dyta, duke e parë Shqipërinë nga distanca, ta duan mjaftueshëm. Sepse ne jemi shumë afër për t'ia ditur vlerat, duke ndetur këtu. Dhe vetëm duke u larguar ja kuptojmë vlerat vërtet të mira dhe të këqijat, vlerat po them, pra jo ta duam, po vlerat e vërteta. Pra çfarë vlen dhe çfarë nuk vlen në këtë vendin tonë që e duam kaq. Dhe unë besoj vazhdimisht që këtë vend mund ta bëjnë vetëm diasporakët, mërgjimtarët tamam. Se ka nga ata që thonë nuk duhen thonë diasporë. Më thonë të drejtën, mërgata, më thonë të drejtën dhe doja një gjë të tillë, por them të drejtën nuk shoh shumë optimizëm në këtë drejtim, sepse më duket edhe mërgata shumë e fragmentizuar, shumë e politizuar, me këtë që komunikon e kanë atë dëshirën të organizohen, por gjithmonë ngela e pjesa, po kush? Po dëshirën e ka. Mos harroni. Mos harroni. Unë dua t'ju vëj në vëmendje vetëm një gjë. Mënyra se si festohen festat kombëtare nuk është thjesht dëshirë për të bërë një ditë fun, apo po është awareness kur thonë këto. Ajo është rritur shumë ndërgjegja kombëtare dhe ne duhet i gëzojmë këtij fakti. Unë nuk di ose nuk e dalloj do ta përthisim këtë ndërgjegje kombëtare. Ta ketë kaq të fortë emocionin që kemi ne apo diaspora mërgjimtarët përpara flamurit apo këngëve shqiptare patriotike dhe jo vetëm. Dhe kjo është faza e parë ose faza është, do të thënë ne tashni nuk kemi më një mërgat që jemi në ekzistenciale për bukën e gojës apo për si më mërgat ekonomike. Nuk kemi më emigracion ekonomik. Tashti ke një status të konsoliduar dhe në qoftë se do të kontribosh
ose jo, për vendin tënd është komplet pa diskutim në dëshirën tënde, po ti e bën me luksin e një njeriu i cili tashmë nuk është në ekzistenciale, po themi në për jetën apo po e ke edhe komoditetin të punosh edhe për sa gjëra për teja asaj nuklit tënd të banesës e nevojave të përditshme. Dhe them se kjo është një lajm i mirë. Unë mbaj mend që në një nga takimet që patëm me një grup diaspore nga New Yorku, ata na siguronin që jo vetëm kishin një grup shumë të madh mbështetësish, por thoshin jemi në atë pikën që ne nxjerrim deputet në zonën tonë. Pra mbështesim deputet në Kongresit Amerikane. Pra mendoni se sa të fuqishëm janë bërë mërgjimtarët shqiptarë. Dhe ata ishin gati, po ishe pak shpejt të cilnin personat e tyre përfaqësues. Atje po kandidojnë edhe për kongresmen, por janë shqiptarë të Malit Zi. Kështu që nuk janë remitantë votash për Shqipërinë. Jo, ata thoshin jemi kaq të fuqishëm sa ne mbështesim e këshillafin jo për shqiptarë, e këshillafin, do të thënë, janë në atë fuqi, kanë zënë vend në shoqëri në mënyrë të tillë që dhe financiarisht, po dhe me kredibilitetin që kanë arrin të krijojnë dhe mbështesin figura pavarësisht shqiptare apo jo. Dhe ata ishin gati për të mbështetur çfarëdo lloj figure që do vinte, po koha ishte e shkurtër, që do vinte nga diaspora për të kandiduar në Shqipëri. Lufta më e madhe që po bën shoqëria civile në Shqipëri dhe është një grup i jashtëzakonshëm njerëzish që duken dhe nuk dalin në lajmet tuaja, por që unë i ndjek dhe përpiqem të ndihmoj me aq sa di, sepse unë gjithsesi nuk dua të bëj si gjithologe, përveç faktit që kam ndihmuar në votë e diasporës, dhe unë i them e vërre që ata po përpiqen ta bëjnë të mundur pikërisht kandidimin e personave pa parti. Dhe kjo është një lajm i mirë, sepse nëse ti nuk je pjesë e asnjë partie, ti e ke shansin të kandidosh. Ku ta lejon kodi zgjedhor këtë, se për shembull ne kemi edhe diasporën, flasim që diaspora pse mos të votojë diaspora për njerëzit e vet. Një kandidat të ketë një numër, ku diun, deputetësh në parlament apo të bëhet me zonë zgjedhore, ku diun se si mund të zgjidhet. Por shiko, do të kemi diçka dhe parasysh, sepse duke patur parasysh kodin zgjedhor, unë për shembull jam i diasporës, unë votoj në Malsinë e Madhe, tjetri voton në Saran, tjetri voton në Tropoj dhe vota e diasporës shpërndarë. Kjo ka një hile. Edhe kjo është një hile e brendshme e këtij kodi zgjedhor. Domethënë akoma po diskutohen eksperiencë. Sepse po të ishte mazhoritar kombëtar apo proporcional kombëtar, do ishte më ndryshe. Pra që kjo vota diasporës skemat e bërjes së po, eksakt, por gjithsesi ka tentativa shumë të mira për ta ndryshuar kodin zgjedhor me ekspertizë që po e shef edhe OSBE-ja. Është një grupim jashtëpartive që po e bën këtë. Dhe ata po vinë me ca propozime shumë interesante që kryesorët do thyen pikërisht këtë marrëveshje që bëjnë këto dy partitë kryesore për të mbajtur veten njëra tjetrën në pushtet. Dhe po të mos lejuar asnjë zë independent për të futur. Dhe mund të them që ka tentativa dhe tentativa duhet vinë nga brenda, se po ta vëni re edhe ndërkombëtarët, edhe të huajt, edhe Amerika, po se bëm ne nuk ka. Ore fundit Amerika apo Brukseli nuk vjen thot po heq këtë dhe po të sjell këtë. Po. Duhet ne ata të jemi ne ata që bëjmë ato ndryshimet dhe Amerika dhe Brukseli pastaj normalisht do të respektojnë, do të përkatësojnë. Domethënë po nuk e bën nga brenda, nuk kanë të bëjnë të tjerë. Si na mësoi opozita kohë të fundit që do vinë anglo-amerikanë dhe do marrin në ramën si Maduro. Si Maduro, po, ja, Rama shkoi atje. Ëndra një natë e verë. Zonja Antela, çka, unë e shijova në maksimum këtë bisedë me ju. Gjithashtu. Por për vetëm shimin e bisedës, të jam mirënjohës pafund sepse më ke përcjell optimizëm dhe në çdo fjalë ke qenë shumë optimiste. Nuk e di, ke diçka që ne se cekam apo ke dëshirë ta thuash? Jo, unë jam kur jam qenë ata dam thoshin e qeshnim se kush është optimisti. E thoshin është ajo historia klasike e gjysmës plotë, gjysmës boshë. E thoshin optimisti është if you have a cup half empty, half full, you see the half full.
Edhe thonë jo, optimisti nuk është ai. Optimisti është ai që when the cup is empty, he sees it full. Se me thënë, kur është bosh, ai është plot. Është plot, po bravo. Kjo nuk jam deri në këtë pikë, po si me thanë, në kushtet që jemi, count the blessings, si me thënë, numëro të mirat dhe pjesën tjetër, Zoti pastaj ti përpiqesh në maksimum dhe lëra Zotit pastaj ta mirënjohës, nuk e di, ai kam lënë vend vetës që t'ju kem edhe herë tjera në emision. Me kënaqësi për ju dhe për të gjithë ata që na ndjekin. Unë kërkoj të gjithëve ndjes sepse kam patur shumë mesazhe, u kërkoj ndjes dhe ju falenderoj përzemërsisht. Zonja Tela, mirënjohje pafund. Unë jam juve mirënjohës që mbani gjallë një radio si kjo, e cila mban lart shpresën dhe na lidh të gjithëve bashkë. Dhe kjo është kontributi më i madh që ne mund t'i japim këtij vendi. Ne jemi ata që ju falenderojmë që pranoni të vini një bisedë dhe është ora vonë në audio. Pra jeni ju ata që na respektoni, sepse përmes jush ne kuptojmë shumë gjëra, mësojmë gjëra, kuptojmë më qartë, më drejt atë që është në Shqipëri, si është jeta atje, sepse Shqipëria e vërtet. Ndryshe perceptimi dhe ndryshe kur të thuhet apo kur të shpjegohet. Shumë faleminderit. Faleminderit e uroj natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit. Natën e mirë. Atëherë, të nderuar miq, ky ishte emisioni Horizont për sonte. Unë ju falenderoj të gjithë dhe ju që më keni shkruar në WhatsApp apo edhe në Messengerin tim. U kërkoj edhe ndjes sepse më thënë të drejtën biseda ishte shumë interesante dhe shumë e plot, shumë e zhdërvjellët. Unë e falenderoj zonjën Spahivogli apo Entela Koja Spahivogli, e falenderoj përzemërsisht që u përpoqëm të kuptojmë diçka me protestën në Durrës, apo në Rjoll, apo me problematikat e arkitekturës në Shqipëri, të urbanistikës, të shumë çka, pse jo dhe pak thashë theme politike. Pra, u përpoqëm të themi diçka, shpresojmë që edhe për ju të ketë qenë diçka vlefshme, apo të keni patë mundësi, të keni mësuar sa do pak diçka. Mirënjohje pafund për kohën që na dhuruat dhe për mbështetjen dhe suportin tuaj. Unë ju lë takim nesër mbrëma me tjetër të ftuar në Horizont, dhe sepse nesër mbrëma është 35 vjetori, pra 20 shkurti është 35 vjetori i rrëzimit bustit të diktatorit, dhe ne do përpiqemi që të kemi një zë të asaj kohe, të asaj periudhe, të atij 20 shkurti që solli këtë pluralizmin e mendimit, do thosha, sepse pluralizmi demokratik nuk e di a ka ardhur në Shqipëri ndonjëherë në këto 35 vite, por do përpiqemi me të ftuarin e nesër të kuptojmë se a janë realizuar ëndrat e atyre njerëzve, atyre protestuesve, atyre shqiptarëve të asaj kohe që u ngritën dhe rrëzuan një sistem, rrëzuan një diktaturë, dhe sot jemi në 2026 dhe nuk e di se sa janë realizuar ëndrat e atyre. Ju mund ta ndiqni emisionin e sotëm në ritransmetim, pra sikur e thash, përmes platformave Radio Box, TuneIn, Radio Shqip, në website zyrtar, sonte në orën 3 pas mesnatë, apo në orën 21 në orën Amerikës dhe të Kanadas, dhe nesër në orën 13 në radio me orën evropiane. Po ashtu dhe në YouTube, në faqen zyrtare të YouTube-it, Horizont Window Radio Hapësirë.de. Mjafton të bëni një subscribe dhe ne jemi aty. Ju përqafoj përzemërsisht të gjithëve ju miq, dhe natën e mirë dhe mirë dëgjofshim nesër mbrëma. Horizont nga Leonard Koja në Window Radio.de.